Përralla e gurit që fliste. Një herë e një kohë, në një fshat të vogël mes maleve shqiptare, jetonte një bari i ri me emrin Arben. Ai kishte vetëm një dele dhe një fyell të vjetër, por zemrën e kishte më të madhe se lugina ku kulloste bagëtinë. Çdo mbrëmje, kur dielli fshihej pas maleve, Arbeni i binte fyellit mbi një gur të madh pranë burimit, dhe guri dëgjonte. Një natë, guri foli. "Pse më këndon çdo ditë?" pyeti me zë të thellë. Arbeni nuk iku me vrap. Në Shqipëri, edhe gurët kanë histori, kështu që s'u habit shumë. "Sepse nuk kam kujt tjetër," tha ai. Guri heshti për pak dhe pastaj tha: "Do të të jap një dhuratë, por vetëm nëse nuk e përdor për lakmi." Të nesërmen, aty ku Arbeni prekte gurin, burimi rridhte më i pastër dhe delet e tij shtoheshin. Fyelli tingëllonte më bukur dhe njerëzit ndaleshin për ta dëgjuar. Fshati u pasurua, fushat u mbushën, por disa burra filluan ta pyesnin Arbenin për sekretin e tij. "Na e thuaj," i thanë, "që të bëhemi të gjithë të pasur." Arbeni i çoi te guri, por kur ata e prekën, guri heshti dhe u ça në mes. Burimi u fsheh, magjia u zhduk. Arbeni mbeti me një dele dhe një fyell të vjetër, si në fillim. Por fyelli i tij tani kishte një tingull që mbante mend magjinë e humbur. Dhe fshati, edhe pse më i varfër, ishte më i qetë. Dhe guri? Thuhet se ende dëgjon, por flet vetëm me ata që s'kërkojnë gjë.